Oh. Si keni, a keni mirë? A keni mirë? Mirë. Si ki ardhë fiks? Pa fiks në orar, si gjithmonë. Ki ardhë me marrë rrogën? Po. I te sa ta kam shkrujt. Krejt mirë shumë. Por na zarfin e gëzosh. Shumë faleminderit. Po sa mirë ti kur merr rrogën vjen fiks në orar, kurse për punë vonohesh për ditë 10 minuta e çerek ore. Po hallexhi më burrë, më të si. Po vazhdo tash, çu tash e kap e laj pjatën. Jo, po po ata bakshishet. Çfarë bakshishesh? Bakshishet pro që i kena tonë. Oh, bakshishet që mbledhen tonë që i dojmë tonë bosh. Pa, njot. Po, i kam, janë gati, i kam nunu, i kam nunu vetë, janë gati 1 milion lek. Po. Edhe, që i kam i tu, 500 i kam do për drita, për ujë, për internet, për këto, për pasusin i di qatë vogël. Po si i ke do ti ata, ta i pagun ti? Pse hin bakshishet mija? A, pse, kur është puna me pagu drita, me pagu ujë, është lokali jeme? E kurse kur merr rrogat është lokali edhe i joti, edhe i kamarierit, edhe i pastuses. Qa me ba të shtish të kja punë? A ta losh rrogën? Po. Po mu kush më jep? Pa hajt pra tash me ma, mos bani kështu. Që bakshishit i kam do tona vllai që të mos ngatrona, i që i këtë rrogë që. E heka, që? Po. Njëti? Një. Një. Bukur. Dyti? Po. Dyun. A jena në rregull? Po si dy? Po ban dy pra, ti tash e dyun. Që tash ku ke tre ti, a ke tre? Tre pra. Numëroj 1 2 3. 1 2 3. Katër ti, katër. Po le tash ti nuk ke nevojë tash ti ato se ato un kam pas edhe tek tjerë që jam pronar, kam pas tjerë gjithë pesti. Un Nuk pas kem hedh asnjë për vetin. Po si marr asnjë për veti morë tona? A shema, shema, dhe kam merin vetëm të punëtor. Pesti, 1 2 3 4 5. I kë 10.000 lekë shtepën që merre ti edhe qëra si pi kafe edhe me Po që më dhe mu mërë ti more shumë. E që tash atje? Qa kjo punë më? E që tash? Kur paguj drita, kur paguj ujë, kur paguj fatura, është vetëm jemi lokali. Që i bë këton punëtor që doni lek më shumë se pronari. E që tash?